Shkojmë në një lidhje me Skype me zonjën Idela Hoxha, e cila ndodhet në Gjermani. Idela, përshëndetje. Përshëndetje. Si paraqitet situata në Gjermani? Aktualisht ka rritje të fortë, të madhe të rasteve të infektuar, gjithashtu fatkeqësisht dhe rasteve të vdekjeve. Nordrhein-Westfalen është një ndër tre landet më të prekura këtu në Gjermani nga koronavirus, me numrin më të lartë të vdekurve, fatkeqësisht. Kancelaria Gjermane Merkel u bëri thirrje edhe një herë të kemi durim dhe të respektojmë rregullat në mënyrën më të mirë të mundshme, sepse vetëm kjo për momentin mundet që të mbajmë gjithçka në kontroll. A flitet që mund të ketë një përshkallëzim izolimi në Gjermani? Jo, për kundrazi, është vënë paraprakisht, është vënë një datë deri në 20 prill për çështjen e masave të mëdha në lidhje me distancimin social. Megjithatë, kjo pritet që të shtyhet për 2 deri në 4 javë të tjera, por ajo nuk do të ketë lirim të masave, por nuk do të ketë as shtrëngim. Për momentin janë vetëm këto që janë, dhe patjetër thirrjet gjatë gjithë kohës për distancim social. Megjithatë, kjo nuk do të thotë që njerëzit t'i kapi paniku pra dhe të kryon atë gjendje të rënd të fort emocionale. Duhet të bëjmë durim, është e vështirë pa tjetër dhe çdo ditë më tepër fillon dhe vështirësohet, me gjitha të është vetëmja mënyrë për momentin për t'ja dalë, duke qënë se dhe rastet janë shtuar, jashtë zakoni shumë dhe shkala e vdekshmërisë ka kaluar në të momente që flasim rreth 1.5, pra 1.5%, që ka të thotë që ka rritjet të mdhaja, pra. E kuptoj, a ka ndonjë studim apo ndonjë analizë që po bëhet sa i përket pse ka raste të shtuara më shumë në Francë se në Gjermani? Patjetër studime mund të jenë duke bërë për momentin, unë nuk kam aktualisht një rast ose nuk kam informacion lidhje me këtë për momentin, por kam përshtypjen mënyra se si Gjermania e ka të organizuar sistemin shëndetësor dhe mënyra se si Gjermania po i merr masat dhe po përgatitet, natyrisht pa përhapur panik, mendoj që kjo është një ndër pikat e forta të shtetit gjerman dhe të Ministrisë Shëndetësisë dhe Shëndetësisë së Rrezikut. Nidret, faleminderit për këto informacione, uroj t'i jesh sa më mirë. Faleminderit, gjithë së bashku.